Kryetari I Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka prezantuar kandidatët për kryetar bashkije në Lushnje, Kavaj, Rogozhin dhe Divjak, respektivisht Darien Gjindoli, Engjël Cara, Eqerem Deliu dhe Irakli Gorea. Kreu I Demokratëve theksoi se vota e 21 qershorit është dhe duhet të jetë vota plebishitare e ndarjes nga politika e lakut në fyt dhe politikës e gabuar që ka çuar qytetarët në kufi të mbijetesës. Ndërsa qytetarët përballen sot me sfidën e bukës së gojës dhe të vetmen shpresë kanë emigrimin, kryeministri turist bredh nga njëri vend I botës në tjetrin, duke injoruar një popull të tërë, të cilin e ka zhytur në varfëri dhe mjerim, tha Basha. Ne sot përballemi me qytetarët në Lushnje dhe në gjithë Shqipërinë që nga mungesa shpresës kanë marrë rrugën e kurbetit. Qytetarët ikin nga varfëria, Edi Rama ikën sepse s'do të dëgjoj dhe s'do të shikoj dhe nuk janë djem për problemet e qytetarëve. Le t'i japim fund të regjimit të shpirt. Asnjë mos qëndroj në shtëpi, të gjithë bashk, të djathtë e të majtë I themi jo sklavrisë së re. Nga Kavaja, kryetari I Partisë Demokratike theksoi se bashkimi I shqiptarëve do të ndalë të keqen dhe krimin, që ka deportuar deri tek nivelet më të larta të drejtimit të qeverisjes. Të shok dhe prek stagnacionin, ecin mbrapa, depresionin ekonomik, papunësinë dhe vrasjen e shpresës që janë qëmat e mëdha të rilindjes së Ilir Metës, Edi Ramës dhe Ervin alias Elvis Rocky. Me 21 qershor është ora juaj, forca juaj është e papërballueshme nga çdo oligark, është e papërballueshme. Në Rogozhin, qytetarët I shprehen Bashës revoltën e tyre për prishjen e ndërtimeve pas një paralajmërim dhe pas një kompensim. Basha theksoi se qytetarët kanë sot një qeveri që kujdeset për të zbrazur xhepat e qytetarëve dhe mbushur xhepat e saj. Këto 2 vite, asnjë vend I ri pune nuk është hapur. Përkundazi, mira vende pune janë mbyllur për shkak politikës taksave të larta, të arbitraritetit dhe të arrogancës qeverisë. Ndërkohë që qeveria bën goditje selektive, sheshon dhe godet objektet, banesat, bizneset e të pamundurve, sarajet e klientëve dhe miqve të tyre edhe në shtatë, në Rogozhin, në Kavaj. Çdo qytetar, theksoi kryetari I Partisë Demokratike, I majtë I djathtë, është sot I zhgënjur dhe I mashtruar nga kjo qeveri. U mori votën me premtime të mëdha, por sot I vetmi rezultat është eksodi. Le t'i pyesim këta votues të 23 qershorit të cilët janë sot dy fish për të zhgënjur se votuesit tanë. A kanë të ardhura më shumë sot se 2 vite më parë? Apo prodhojnë, apo shesin më shumë dhe më mirë se 2 vite më parë? Përgjigja që ju jepni sot ku është përgjigja që dëgjojmë në çdo shesh, është përgjigja e mjerimit paskaj që ka sjellë politika e dështuar.